Unë mendoj që majoranca po bën lojën e saj politike, e ndihmuar nga opozita. Këta bëjnë si kur zihen për interesin e kanë të njëjtë, që të jemi të qartë. Majorancës nuk i intereson opozita në parlament. Majoranca e do opozitën në shesh. Sepse një opozit politike që bën protesta është një opozita normale. Protestat e opozitës në vetvete janë absurde, sepse mbi Pse absurde? 90% të rasteve protestat në të gjithë vendet demokratike, në Amerikë Latine, në Shtetet e Bashkuara, në Angli, mund t'ju jap shembuj sa doni, që nga Occupy Wall Street, që nga protestat kundër luftës në Irak, që nga protesta Me Too në Washington, bëhen nga shoqëria civile, nuk bëhen nga parti politike. Janë Një raste minut, shumë të pakta që partitë me bëjnë radhë. protesta. Një minut, vetëm Së një minut. dyti. Një minut. Jo, Ja, jo, së jo, dyti. një Jo, minut. nuk s'kam paruar. Jo, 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 dakord, kur s'kam s'kam paruar, baruar vetëm jo, një po ma minuta, shpejtëm. e the Ta, ta, shumë e lëm, mirë dhe dakord. ke shumë të E drejtë. lëm, Jo, jo. ja Nuk si ta mbaroj parlamentar. logjikën edhe ta Jo, japun. se përdoret kjo Po, do teza largohet vetëm. dhe nuk do Nuk fitoj. largohet është çështja vetë, Po zhvillimi jo, është i lirë. një Bëj çfarë sekond, doj. se Po nuk jo, e kam ftuar që të bëjmë jam debat. dakord, po unë do Leta, t'i kthej një përgjigje. Tha po që do është të anormale në një shtet parlamentin. demokratik. Ne këtu po flasim për një shtet që është demokratik, shoqëri Mirë, civile. ja ta përfundoj logjikën ai se e bëjmë debatin Delina pastaj. Fico, të shoqëria Prita ta civile. përfundoj logjikën. Kaç din bëjnë këta? Kaç din bëjnë?